Mirë tani kjo baby, bebe, gjitha këto lidhen me erën, gjikundi, rastësisht. Ja, ishte rastësishme, ishte ashtu spontane. Se nuk e ka bërë vetë tekstin, a? Jo, e ka bërë vetë, e ka bërë vetë. Se kështu të zakonisht, se ka bërë unë tekstin, s'ka lidhje me jetë të time. Po, e ka shkruajtë bashkërisht me Klajdin, Klajdi Pupa, që është i njohur në Shqipëri, ka shkruar bashkërisht me atë. Që kompozitorët të projektit janë Klajdi dhe Era i Stefi. A, Klajdi që është në Greqi? Po, Klajdi në Greqi, po. Në Lajude. Po. Atëherë, po Klajdi ka një, është pak nga dance music. Po, është në dance music, po. Dhe kështë dhe kënga, se ai ka tendencën e dance. Kënga është më shumë pop, mirë po ka elemente dhe të dance. Oke, tani, Era, do më se nuk është se ishte dashuruar ose këshu, që ti ishte ndoj një dedikim. Nuk e kam pyetur për këtë, shtu që dhe pyse dhe të regoj. Se nuk jeni ju si ato menagerët në Amerikë për shumë që kryoni këshu strategjira, ti do lidhesh me këtë, ose s'mund të lidhesh me këtë tjetrin, sepse s'na bërë mirë për fushatën, për karjerën, se kryojnë dhe këshu strategjisht. Po, për momentin e shumë në zëngë, shtu që... Se lidh me as kujtë për momentin. Por ta mbyllur, kisha të drejtë kur thash që tregu muzikor shqiptar është forcuar shumë dhe që ja vlen të... Po, shumë e vërtet. Sepse dhe të investosh. Era erdhi Shqipëri, më rendoj që është tregu, është që ta dish Armina, sepse ti e tregu modës, po të thehu nga muzika, që vërtet është bërë shumë i forte dhe më vjen shumë mirë, bëtë qefi që edhe Era, sepse Era ka ikur me një gjurë shumë të mirë dhe të vi. Po dhe gana tjetër, këto ikjet e këngëtarëve shqiptarë dhe provat, unë nuk do doja kur t'i quaja dështime, sepse këto janë provat, bëjë shumë mirë që provojnë, sepse pa provuar, ti nuk e di në që se funksionon apo jo,